Kopshtike, një apsire re dhe moderne në njësin 7 është gati për të pritur 222 fëmi. Kretari i bashkisë Rionvelia i Serion Velia e vizitoj ambientet e kopshtit dhe theksoj se fëmijët janë prioriteti parësar. Dite e jash zakonshme kur hapet një, një kopshtiri në Tirana, kemi insistuar që do silemi si një familje madhe, Në ose një familje në themi thmijët të sistemojmë të parë dhe pastaj të rriturit, Ashtu duhet funksionojë dhe familja madhe e bashkistë Tiranës me 1 milion banor. Investimin në kopshtet në qerde ka që një revolucion njërë zakonshëm. Velia i tha se kej e qonë në 86 numri e kopshteve dhe qerdheve të reja të ndërtuara në Tiranë. 86 institucione të cilat besoj do jetë në paja Tiranës. Kemi bërë një pun të jashtë zakonshme, do të duhe që në mandatin e të retë në të qojmë akoma një nivel uh, më lartë. Dhe në qofë se uh, kishim minimumin e mundshëm në 2015 -në për të reguluar të gjithat e katra që e gjithëm në, në qerdhe dhe kopshte që në gjanin si stala si burgje, tani nuk shkojmë ke emru si i përbashkët më i ullë, tani shkojmë të kësteka më e lartë që janë kopshet dhe qëre të reakë. Kërë e bashkjaku konfirmojë se në shtator do të ishtohen tiranës dhe shtatë kopshet dhe qërdet të tjera.